ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. Të gjitha lavdit, falëndërimet janë vetëm për Zotin e Madh Allahun subhanahu wa taala. Ata e falenderojmë prej tij fale, udhëzim e kërkojmë. Salavat dhe selamet për shëndetjet më të mira mbi më të mirin pejgamber, mbi Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, shokëve të tij, familjes së tij dhe çdo musliman i cili ndjek rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar xhamat, të nderuar vëllezër, do të ndajmë disa minuta para hutbës së xumas, që të shfletojmë dhe të hulumtojmë në librin e Allahut, në fjalët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, duke i përcjell këto dy shpallje me komente dhe shpjegime dhe elaborime të dietarëve dhe imamëve të muslimanëve. Jemi në vazhdën e haditheve të librit të cilin e ka përmbledh Imam Buhariu në librin e tij të titulluar El Adabul Mufrad, ku ka sjellë një varg hadithesh për gjëra të ndryshme se si duhet të formohet dhe të brumoset dhe të ndërtohet një besimtar i mirëfillt. Kapitull pas kapitulli ardhëm deri tek hadithet ku Imam Buhariu foli për ndërtimin e shtëpisë, dhe këtu e ka edhe tani atë strumbullarin. Pastaj foli për ndihmën vëllazërore, pastaj se si duhet besimtari të jetë ai i cili nuk shfaq ndonjë lloj kibri apo mendjemallësie dhe klerarësie. Pastaj erdhi kapitulli që përmend në ligjëratën e javës së kaluar se besimtari duhet të jetë dorës gjatore të tjetrit. Andaj edhe Omar ibn al-Khattabi radhiyallahu an tha se nëse një musliman ka me hangër, atëherë unë llogaritë që kanë me hangër 2. E nëse janë 2, unë llogaritë që 4. Nga se ku ka për një ka edhe për 2 e kështu me radhë. Tani Imam Buhariu ka sjellë një kapitull të cilin e ka titulluar Babu at-Tajarib, kapitulli i përvojave. Tajribe, tajarib apo tajarub është kur ti e teston diçka dhe e provon. Dhe kjo quhet në gjuhën tonë përvojat. Kur kalitësh në jetë, kur ti në ditë pas dite mëson diçka, kur ti çdo minutë që e kalon në këtë dunja merr nga një mësim. Grumbullimi i këtyre mësimeve krijon përvoja të reja. Për shembull, nuk është muslimani 10 vjet si 20 vjet. Ndryshe është e botën 20 vjet. Kur ti ban 30 vjet, ndryshe është e botën. Kur ti ban 40 vjet, e kështu me radhë, duke u rrit mosha, gjërat ishin ndryshe. Megjithëse ato ndoshta janë të njëjta, apo mirë po ti ishe ndryshe ato. Për shembull, ne jemi në një dunja. Mirë po, dunjajën kur e kanë fëmijë ndryshe e ke pa. Ndryshe ke ndru. Ndryshe ka qenë ambicia jote. Kur i ke ba do vite, ndryshe e ke pa. Para martese ndryshe është e dunjan, mas martese ndryshe është e dunjan. Pa fëmijë ndryshe është e botën, me fëmijë ndryshe është e botën. E kështu me radhë. Andaj vazhdimisht me shtimin e përvojave, me shtimin e mësimeve, besimtari edhe merr urtësi. E kjo është qëllimi, që nga përvojat të nxjerrët urtësia. Allahu xhelala thot në Kur'an: "Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khayran katira." Allahu xhelala thot në surën Al-Baqara: "Kujt i jepet urtësia, atij është dhënë çfarë? Khajri madh." Çka është urtësia? Çka do të thonë me qenë njeri i urtë, sikur që përmendën në historinë e njerëzve se ka pas njerëz të urtë. Çka është urtësi dhe njeri i urtë? Ibn Qayyim al-Juzeyy pasi e sjell një varg definicionesh se çfarë i bie të jesh njeri i urtë, thot dhe rezumeja e kësaj mesele është se urtësia është vendosja e çdo gjëje në vendin e vet, me masën e vet, në kohën e vet. Që kjo urtësi. Kur ti ti me lan një punë dhe me e ba një punë në vaktin e vet, që atër kur e ka kohën, në vendin e vet, që ati ku e ka venin, se ti mundesh me ba në kohë pa se gjend venin, dhe me dozën e duhur, sasien e duhur, atër kjo është urtësia. Atër kjo është urtësia. Ja për shembull, falja namazit mund të jetë si shembull për ta kuptuar. Namazja ka kohën e vet. Sot është e gjuma, nesër ti sa dush hajde me fal gjuma, s'falet gjuma e nesër, deri ti vjen koha. Apo, andaj koha është
ajo e cila është pjesë përbërëse e urtësisë. Do të më qellu kohën, do të më gjetë vaktin e vet. Pastaj çfarë duhet më bë? Do të më gjetë vendin e vet. Ti nuk mundesh me e fal xhumaja në shtëpia, se vendin e ka në xhami. Apo, pra, mundesh më qellu kohën, po mundesh më huj vendin. Apo, dhe duhet më kthi ka kibla, dhe kjo është vendi me e qelluar. Kjo është e dyta. Dhe e treta cila me dozën e dur. Nuk falet xhumaja të ditën. Falet me pjesë të caktuar me 2 recate. Doza që ka që 2 recate i ka xhumaja. E kështu me radhë, gjëra të ndryshme. Pastaj krahason jetën tënde. Krahason në jetën tënde. Për këtë arsye ka sjell një varg transmetimesh se si besimtari duhet të shërbehet me përvojat e veta. Dhe përvoja është njëra nga shtyllat të cilat mund të përkthehen në bazat e shariatit. Shariati ka disa prej bazave. Bazat kryesore janë 2. Fjala e Allahut, Kur'ani, dhe fjala e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Këtyre bazave i është shtuar edhe një bazë tjetër, e cila quhet ixhmaja. Pra kur pajtohen muslimanët e parë për një meselë, ajo meselë kputët. Çfarë i thonë unanimitet, një zërit, ixhma. Dhe është edhe një bazë e cila pranohet te një numër i madh i muslimanëve të shumicës dërmuese, dhe ajo është analogjia, qiyasi. E qiyasi në realitet çfarë është? Është përvojë. Është përvojë. Çka është qiyasi? Barazimi i 2 gjërave, ngjasimi i 2 gjërave në cilësitë e veta, apo për njërin ka fol shariati, për tjetrën s'ka fol. Kur e shohim se e dyta çka s'ka fol për ta shariati është e njëjtë sikur ajo çka ka fol, ne themi se kjo është ndaluar. Për shembull, që ta kuptosh çka është qiyasi, çka është ngjashmëria. Allahu ja ka ndaluar rakijen në Kur'an me tekst. Yes'alunaka anil khamr. Allahu do të pyesin ti për rakijen, edhe ka sqaruar Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, a e ka përmend lëndën narkotike në Kur'an? Jo. Drogën se ka përmend në Kur'an. Me çfarë fakti ne e ndalojmë drogën në Islam? Me çfarë argumenti? E ndalojmë me këtë fakt. Cila është kjo? Çfarë i thënë analogji? Analogji, dietar thonë shumë gjëra ndalohen dhe lejohen me analogji. Si është analogjia? Themi rakia. Për çka ndalu? Se në ta ka dehje. Pra, kemi substancë, kemi dehje. Apo, edhe konsumohet. Këto janë cilësitë e rakijës. E marrim drogën. Është substancë, është dehse ma shumë se sa rakia, apo edhe konsumohet. Këtë cilësitë e përbashkëta i kanë. Andaj edhe kjo është haram. Sepse janë njëjtat. Për këtë arsye, përvoja dhe marrja e mësimeve është njëra nga qëllimet shariatike që dëshiron Allahu subhanahu wa taala me jetën e besimtarit me adhan, që të marrë përvojë, që të marrë mësim. Ka nxjerr Imam Buhariu disa prej transmetimeve, një ka nxjerr nga Urwaja, i cili thot kam qenë ulur tek mezhlisi i Muawiyes. Muawiya radhiyallahu an, o shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njëri nga njerëzit me familje të lartë, fisnike, eksumerat, ka qenë njëri prej mbretërve të muslimanëve, i cili pas Aliut radhiyallahu an, pas fërkimeve të se të ka ndodhur, e ka marrë pushtetin dhe është njohur për urtësi të madhe. Derisa shumë prej shembujve dhe frazave të urta merren shembull Muawiya radhiyallahu an wa ardhahu. Andaj Muawiya, shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është i njohur për urtësi, e Muawiya e ka zbërthy se nga merret urtësia. Për shembull, Muawiya radhiyallahu an ka qenë i njohur se njeriu i thonë sha'rat e Muawiya, i thonë kimeja e Muawiyes. Pse i thonë kimeja e Muawiyes? Muawiya ka pas një ligj, normë me të cilën ka jetuar me njerëz. Ka thonë, kur të këputesh me dikan, detyrohesh mu këput me dikan, leje një kime lidhje. E kanë vetë Muawiyen radhiyallahu an, çish pe ma pushtetin, çish pe ma shtetin, çish pe udhëheq, çish pe drejton njerëzit, e ka morë shembull këta. Ka thonë, në sa herë la një kime komunikimi. Në na këput komplet, ama një kime e la. Pse? Nuk i dihet. Leje në kime, ndoshta ka mundsi. Andaj pastaj është morë si shembull kimeja e Muawiyes, se është për urtësi që nuk duhet mi këput njeriu në raj lidhet me njerëz, por duhet ta lënë një dritar që të nëna leje një dritar, ndoshta që aty ka mundsi ditur, ka më të dash
pak dritë. Dhe ka qenë i njohur me përvoja të shumta se i ka udhëheq shtetin dhe e ka ngrit një perandori islame e cila ka zgjat mbi 100 vite. Dhe ajo është perandoria e Umavidëve. Perandoria e Umavidëve para perandorisë së Abasidëve në realitet pas përfundimit të khilafetit të 4 imamëve të muslimane pas Ebu Bekrit, Omerit, Othmanit dhe Aliut radhiyallahu anhum ardhahum. Thot Urwaja, thot ishim me Muawijen në mezhlis. Dhe i këtë tregon për privilegj. Thot fa haddatha nafsuhu. Thot dhe rrike i heshtur dhe folke me veti. Folke me vetin e të kaluar e kam pas që mendonte. Fonde monolog me vetin mendonte. Pastaj thumë në tebe, pastaj u këndel, pra erdhë në mezhlis, u këthin mezhlis dhe tha la hilme illa të gjiribetun. Trehe, tha nuk ka cilësi të përmbajtjes dhe të maturis vetëm me përvoj. Vetëm me përvoj. Sigur që ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, hadithi nga Imam Buhariu, innamal ilmu bit-ta'allum wa innamal hilmu bit-tahallum. Ka thënë alayhi salatu wassalam, me të vërtet ilmi merret hap pas hapi. Ilmi merret hap pas hapi dhe butësia dhe maturia merret me hap pas hapi. Kjo është ligji i Allahut subhanahu wa taala në tokë. S'ka lind kurkush i urtë, s'ka lind kurkush i matër, s'ka lind kurkush me cilësitë të përsosmërisë, por i merr këto me gradualitet. Andaj Muawiya radhiyallahu an, pas kaq sa akon të menu gat. Akon të menue. Dhe çka akon të menu të ndëruar xhamat? Zakonisht na kur menojna, apo fatkeqësisht, njerëzit çka mendojnë për dunjan e tyre. Çfarë thotë kash të menu se ai kam do letra pa paguajt atje. Rrymëm duke se kam paguajt, edhe ata se kam paguajt. Ai tjetri menon biznesin e vet, çatë mi ka do njëri më dhon, çu si sene, por çata njerëzit jetojnë edhe vdesin këtë dunjë si mos po patkon hiç. Se kit munimin e trunit, procesorin e ka të angazhum vetëm për pasuritë e veta. Apo, këto njerëz nuk janë ngon që kanë menu kështu. Që s'ka menu për këtë sene. Këto kanë menuar për zhvillimin e vetes, për zhvillimin e imanit, për zhvillimin e urtësive të veta. Ç'është jam i urtë, ç'është jam njëri i dashur te Allahu subhanahu wa taala dhe këtë kjo vëzë çfarë bëhet me trum. Andaj për shkak se akon të menu gat dhe kur u ka kthjell, i ka bën mezhlis njerëzit edhe ka thonë këtë fjalë. Ka thonë ta dini se nëse doni urtësi edhe maturi, duhet me pas përvojë. Me pas përvojë. Dhe përvoja të ndëruar xhamat shpesh herë është çfarë? Ai strumbullari, kama ku mahet edhe alimi. Sepse ka mundësi ti e kini dije, po s'ki përvojë si jepot ajo. Ka mundësi ti e dini mjeshtri, po s'ki përvojën ta. Apo, andaj zakonisht njerëzit kur kryjnë shkolla, me njëherë pason periudha e marrës përvojës. Andaj zakonisht kur kërkojnë punëtor dikon, apo, çfarë shkruajnë aty? Për shembull, nëse është me rëndësi të madhe puna, thotë le të ketë përvojë punë kaq. Pse nuk thotë vetë shkollën, po edhe përvojë punë? Sepse përvoja e ban ati cili të merr tim punë, mos me up vakt me tyje, se ti ka mundësi teori krete ti. Mirë po, s'ki përvojë. Kjo vlen në çdo shkencë, edhe në shariat, edhe në doktorllok, edhe në mjeshtri, edhe në inxhinieri, këtë me përvojë. Njeriu i cili ka 20 vjet, 30 vjet, 40 vjet përvojë, nuk është si njeri i cili ka mundësi e di landën teorike shumë më mirë, por përvojë nuk ka. Dhe nuk e di për shembull, ai një doktor i cili për shembull ka bërë operime 20 vjet, 30 vjet, 50 vjet, ai ndryshe operon me një mjek i cili për shembull ai e ka kryer njëtën shkollë, e din krejt landën çish duhet barku mu çelë mu mshel, ama thot a ka mundësi një të marr pak përvojë, jo rastësisht këtë gjërat për shembull forcohen me përvojë. Andaj ka thënë këtë fjalë Muawiya radhiyallahu an, ka thënë la hilma illa tajribatun. Ka thënë maturia merret me përvojë. Sprov pas sprove, baticës baticë, but e fort, shi e nxet, apo pasuri e varfori, jetë pas jetë, ditë pas dite, ti fillon përvojë dhe fillon di musil me njerëz. Apo, për këtë arsye ne musliman kemi nevojë me shtu përvojat tona. Kemi nevojë me shtu përvojat tona. Për shembull, njeriu me përvojën e vet dinë edhe si menaxhohet familja. Me përvojën e vet dinë edhe si musil me gruan e vet. Me përvojën e vet dinë si musil me fëmijët e vet. Me përvojën e vet dinë si musil me shokët e vet. Se këto janë përvoja. Ti e ke kuptuar se kjo sjellje nuk ec, e ndron. E ke kuptuar se kjo mënyrë e menaxhimit punës nuk shkon, e ndron.
E shoh me përvojë. Apo shkon kështu. Jo rastisht ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, la yuldagul mu'minu, nuk shpohet muslimani nga vrima e njëjtë dy herë. A është me njëri me e pa një grop udhës edhe me ra, edhe nesrit njëtë të ngrop prap aty. Aty dje e pa verave, a pat mas nesrit. Ka thënë alaihi salatu wassalam, besimtarit dy herë për një vrime nuk shpohet. Një herë po, se pa ave në regull rave. Dytën herë, kur e sheni njëri, do kanë merak me flet ngrop. Shkojt ngrop që aty, dashurohet në gabim, dashurohet në huqje. E muslimani, qëfar du të me ba? Jo, thot, unë e kam provu këtë rrugë, unë e kam provu këtë metod. Kjo ngrop, e ze kamën. Andaj ati ku e ke zonë kamën, një herë më se zimë për shdyti. Se ti të parë në herë arsjetosh se ke pa gropën, ketojnë se ka pas ka pa aj. Ama aj qka e ka pa, qka bajnë? Si veproj njerëzit kur janë me makina, kur e di se ka me një vend, do një grop, apo do një penges, merë anësh, lakon, te i kalon. Për çfarë arsye? E di thot që të vend ka grop. Qështu edhe jeta, kur i ki pa ndo vene do gropa, do pengesa, te i kalo. Mos shkon ata na ku mundesh me ra. Ka thënë Muawiya radhiyallahu an, s'ka maturi dhe cilësi maturijës pa kalu me përvojë. Pra kur kush nuk lind me, andaj fëmia për shembull s'ka përvoja, ndërkohë që i madhi ka përvoja. Pastaj e ka thënë një hadith tjetër nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ne transmeton nga Ebi Sa'id al-Khudri radhiyallahu an, se ka thënë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, la halima illa dhu athratin wala hakima illa dhu tajribatin. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, s'ka njeri të urt, i matur, i përmbajt, vetëm se e kanë komentuar me dy komente, vetëm se ka kalu në për gabime. Pra nuk ka njeri në dunja që është bo njeri urt, vetë sa e ka bo këta gabim pas gabimi. Ka gabu njerë, e ka shkru që kjo gabim, tjetërën e bojna ma mirë. Apo, andaj gabimet të ndëruar gjëmat, muslimani nuk duhet mi morë për objekt mërzije, me thanë ku që huqa. Jo, mere për përvoj. Mere për përvoj. Që këtë që herë ja huqa, qëtërën se ja huqë, inshallah. Kjo vlenë për gjdo gjështë në jetën tane. Pitë të familja, deri të biznisi, deri të mardhënjet me njerës, gjdo sen. Mos e merë gabimin, edhe huqën, edhe mos suksesin me një vend, me e morë argument për me kajt e mërzi. Jo, mere për përvoj. Ja ke huq një herë, dytën mësë ja huq, dytën herë ja huqë, tretën mësë ja huq. Apo, andaj besimtari përpjekët. Jo rasisht edhe luftën me gjunaja ka të tilë. Ban gjuna istighfar, ban gjuna istighfar. Ti së në ripa po gjuna, u krija i muhabet. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, çdo biri i Ademit të gabimtar. Kjo e vullost. Çka do të më bë? Istighfar. E ke pa për shembull, ke bën një gabim disa herë, munoj u mushmon, apo vjen tjetri. Edhe pastaj ai krijo përvojë. Andaj shfrytëzoi gabimet e bëra në jetë, e para për çfarë? Për mos t'i bëmo, e dyta për kërku falje për tyre. Allahu gjatë në surën Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Masi kanë gabu musliman në luftën e Uhudit, dhe se kanë dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam si shigjetarët, dhe kanë hub luftën, dhe janë vrarë 70 shahida, 70 musliman janë vrarë atë luftë. Allahu xhelala i qorton në Kur'an 60 ajete, i qorton, dhe çfarë i thot? Do të më aqel lider. Zban jam shel këtë dyrt, ja ka thënë wasari'u ila maghfirat. Hajde kërkoni falje. Lypni Allahut me u fal. Shiko, andaj Allahu subhanahu wa taala deri sa ti frimon pikit gabimeve ta ka dhënë një derë çel, edhe shirkut. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Allahu jalla thot në Kur'an në surën Nisa, Allahu nuk ja fal kur kujna mi bosh shirk të madh, të qartë, të ibadetit. Allahu nuk ta fal ata. Nëse ja ban robi dikujna një ortakëri me Zotin e vetë të bareke ve teala, Allah nuk ja fal. Ama kjo nuk ja fal i bje nëse vdes qashtu, sikur që ka qenë hadith, sikur që ka qenë transmetimin e këtij ajeti, se një njeri ka qenë njeri mirë, edhe ka bo shirk, edhe ka ndru jetë. Dhe njerëzit kanë thonë, i mirë i aj, su kombe shumë njeri keq, ama ka bo shirk. Edhe Allahu ja, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Allahu nuk e fal me u bë shirk atina. Andaj me pas kujdes. Mirë po, kur je gjallë po, pëndosh, këtë sahabët para se më kanë musliman, janë kanë pagan, mushrik janë kanë, pas e janë bo musliman. Mirë po, qëfar duhet me bo? Duhet me kriju përvoj. Andaj Omer ibn Khattabi radhiyallahu an, një ditë për ditëve,
në udhëtësinë e tij pishe vendet e muslimanëve duke u zgjeruar. Dhe fillon musliman mu gëzu shumë, se musliman po bëhen shumë. Atëra ai filloi me kajt. E filloi me çaj. Dhe kur filloi me çaj është tani po pse po çon se kit në rregull. Tha inma tunqadu ura al-islam urwa. Tha kanë me e ka qujt kokrat, ato nijet. Ka thonë kanë me u këput nijet islamit, nije mas nije, pikujna, shikoj pikujna. Ka thonë kur do të hinë në islam disa njerëz të cilët nuk e kanë përvojën e xahiletit. Nuk e kanë përvojën e xahiletit. Nuk e din çka mu kanë jo musliman, se dia sa keqa. Se dia çka i bë mi bë gjuna Zotit, mi bë shirk Zotit, mi bë mëkat Allah. Nuk e ka perceptuar si duhet. Ai e din do të vlerën e islamit, se islami është shumë i mirë. Ama a e di që i bë mu kanë të kundërtën. Ti me pas iman, elhamdulillah, pa e di që i bë mos me pas ata, ja, të marrë madha. Andaj Omer Khattabi ka thonë, ku të vinë që si njerëzi që hinë në islam, ndërkohë që se kanë përvojën, vini re, se kanë përvojën e ignorancës së kaluar, ka mundësi bëhen sebeb murzu islami. Andaj, ka thënë alayhi salatu wassalam, la halima illa dhu athra. S'ka njerit urt vetë se ka kaluna për përvoja të ndryshme të gabimeve. Dhe komenti i dytë për këtë hadith është la hakime illa dhu athra. S'ka të urt vetë se ka gabime. Kjo është komenti i dytë. Çka i bie kjo? Kjo i bie se ka njerëz të urtë të cilët me përvoja kanë fitu urtësinë, e kanë fitu maturinë, i kanë fitu cilësitë e mira. Por se a i bie kjo se ata janë të përsosur jo. Ata kanë gabime. Ata do njëherë ja huqin. Apo, ama kjo e huqme, a e ban ata barabart me ata që ka ja huqin gjithë ditën jo. Ka njeri për shembull o i matur, dihet se ajo i matur, nuk bërtet, nuk shahat, nuk ofendon, nuk poshtërson. Ndonjëherë ka mundësi i bie që themi na deri te huna, ka mundësi bëhet pak më temperament, e lëshon doni fjalë tran, a mund të më thon, po çe, edhe ti si këto tjerë. Jo, kjo ata do kik moment, se ka këta ki non stop. Ka njëri non stop ashtu, ajo ka të met ata. Ai nuk ka i përsosën ata, s'është i urt, apo. Andaj ka thënë alayhi salatu wassalam, edhe i urti doni herë gabon. Gabon sa njëri. Andaj ka thënë Sheikhul Islam Utaimi rahimullah, edhe evliat e Allahit, miqtë e Zotit, ato gabojnë. Ço do të me lip istighfar, çish me lip istighfar. Ai nëse kanë njëri hiç ka gabime, a çish do të më thon subhana rabbiyal ala, subhana rabbil azim, astaghfirullah wa atubu ilay. Çish do të më thon këto? Ka gabime dhe e madhron edhe i kërkon falje Zotit vetë subhanahu wa ta'ala. Andaj, me këto dy komente, nuk ka të urt vetëm se ka kaluar për përvoja, edhe nuk ka të urt vetëm se ka gabime, që mos të bëhet njeriu çfarë? Me një gabim e dy gabime musha, e mu ofendua. Sepse nëse e shikojmë ashtu, atar nuk mbetet njeri gjallë që mund na mi thoni urt. S'ka smet asnjëri, se këtë kanë gabime. Por gabimet e njeriu, nëse numrohen, ajo njeri mirë. E nëse i numrohen të mirat, ajo njeri keq. Vini edhe ne. Nëse njerit i numrohen të këqijat, i thojnë e ka, që ta e ka pak ka njëherë, që ta në regullo. Kjo njeri mirë. Se ki ka shumë të mira, sa që s'munët me ju numru pas këqijat në gishta. Nëse të këqijat i numrohen në gishta, janë njeri mirë. Po, thojnë mirë, ketë mirë, ama që ta e ka. Të ka njeri mirë, ki bazën e ka të mirë. Kjo njeri mirë. Cili janë njeri keq? Njeri kësi si thonë, edhe ki ka njëherë, e rogë të njëherë, e falë në i namaz, e jep në i sadaka, dhe ki, di ka njëherë musilë mirë, dhe ki, kjo njëri keq. Kjo njëri keq, se ki në i herë banë mirë. A i cili i numrohet e mira, ajo njëri keq. A i cili numrohet e keq, a njëri mirë, për çfarë arsye? Nga se matët me shumë dhe pak. Kam ri njëri mbëllok, ande ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, idha balagha al-ma'u qullatayn la yahmilu al-khabath. Ka thënë alayhi salatu wassalam, kur uji është 500 litra, nuk e ma të keqën, e gjunë. Nëse hinë ta dëni mbeturin, e hek uji, se a shumë uji. A më nësa pak uji edhe shkon mbeturin në ta, atër përzijet me mbeturin dhe bat mbeturin. Për këtë arsye besimtari duhet çfarë? Ti shfrytëzon përvojat e veta për të bo cilësi për sosmërin, dhe çfarë? Duhet të përpiqet që të këqijat ti numrohen, jo të mirat. Nëse të numrohen të mirat, atëherë çfarë? Atëherë je njëri i keq. Pastaj ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, wala hakime illa dhu tajribatin. Dhe s'ka doni njëri të urtë i cili vepron me urtësi të plot, vetëm se ka kalu përvoja.
E para që ke gabime. Kjo përvoja. Cila e dallimi mes gabimit dhe përvojës? Cila e dallimi mes gabimit dhe përvojës? Ka njeri kalon në për shumë gabime, asni përvojë se merë, prap që aty bje. Dhe ka njerëz që çdo gabim e shndrojnë përvojë. Çdo gabim. Vini re, çdo firmë, çdo teknologji, çdo inxhinieri e zhvilluar ka kaluar për gabime, të cilat gabime i kanë shndruar në përvoja. Apo, andaj për shembull ti e gjen një menaxher i mirë, nëse i ka një punëtor të ri, edhe ai për shembull e bën një gabim, çka i thot? Kjo është e gabim, e kena provuna, që i kena provuna thot. Kjo përvoja jona shumë vjet punojnë këtë punë. Nuk shkon çështu. Pse thot na e kemi provu? Çka i bie kemi? Nuk është derë mbyll. Andaj ka thënë alayhi salatu wassalam, çdo i urt ka përvoja, me përvoja ka bëu ata. Andaj besimtari duhet me qenë njëri i cili kërkon urtësit. Duhet me qenë njëri i cili, nga se Allahu subhanahu wa taala e ka përshkruajtur vetveten e vet në Kur'an shpesh herë me emrin e tij El Hakim. Kur e ka kriju Allahu subhanahu wa taala Ademin alayhi salatu wassalam, dhe melaçet janë revoltu në Kurajshti, si e ka arsyetu Zoti i Madh subhanahu wa taala krijimin e Ademit para melaçeve? Inni a'lamu ma la ta'lamun, unë e di atë çka ju nuk e dini. Unë e di atë çka nuk e dini, se kanë me ardhur pejgamber për këtyre njerëzve, kanë me ardhur të dërguar të Allahut për këtyre njerëzve. Dhe tjetra, kur e ka pranuar fajin edhe kërkesën e gabuar melaçja, çuç e ka arsyetu vetveten? I ka thënë Allahu subhanahu wa taala, ti je i dijshëm edhe i urtë. Në i urtë jeti. Ti e di pse i të bani punë. Ti e din pse i të bani punë. Andaj besimtari duhet me e kërku urtësinë, se Allah e do urtësinë. Allah nuk e do të punuarit kuturu. Allah nuk e do anarkin. Allah nuk e do çrregullimin. Allahu xhelal thot në Kur'an, Allah nuk e do fesadin. Wallahu la yuhibbul fasad. Zoti se do fesadin. Allah e do drejtsinë, e do mirësinë. Që do dhim pastaj se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pranuar urtësinë dhe mirësinë e xahiletit. Xahiletit, çka kanë mirë, e ka pranuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka sjell një kapitull tjetër të radhës, Imam Buhariu ka thënë babun men at'ama akhan lahu fillah. Cila është ndërlidhja mes kësaj dhe kësaj do ta shohim. Thot Imam Buhariu kapitull ai i cili i jep ushqim apo e thirr në darkë një vëlla musliman për ta ushqyer për hir të Zotit xhelel xhelal, për hir të Allahut subhanahu wa taala. Dhe pastaj edhe ka sjell një hadith nga Ali radhiyallahu anhu, të cilin e transmeton djali i vet Muhammed ibn al-Hanafiyya, për djali i Ali radhiyallahu anhu, i cili thot e kam dëgjuar babën tim duke thënë li an ajma'a nafara min ikhwani ala sa'in aw sa'aini, thot e kam dëgjuar Ali radhiyallahu anhu duke thënë që ti mbledh disa prej vëllezërve të mi në një apo dy ushqim, është më e dashur për mua se sa të dal në pazarin e juve dhe ta liroj një rob në mesin e hizmeçarëve të njerëzve. Në fenë Allahu subhanahu wa taala, lirimi i robërve është me vlerë të madhe. Lirimi i robërve është me vlerë të madhe. Pra një njeri është i robnum, ti e liron. Sot s'ka rob në kuptimin klasik, hizmeçar në kuptimin klasik. Mirë po kjo vlen për njerëzit që janë të zanë e kështu me radhë. Mirë po në kuptimin klasik nuk ekziston. Allahu xhelala ka bërë shumë të vlefshme që të lirohet një rob. Ta lirosh, sikur për shembull Bilali radhiyallahu anhu ka qenë rob, a ka hizmeçar. Edhe Ebu Bakr Siddiku ka shku te shefi i vet, masi e ka maltretuar Umej ibn Khalaf, i ka thonë sa parë i lip me maliru. Ai ka lip shumë parë. I ka thonë lip sa të dush. Ka thonë skiti parë mu me më paguj qaq. Ka thonë veç fol. Edhe ka thonë parët, edhe ka lirua. E ka lirua. Kjo mënyrë e të funksionuarit ka qenë një orë tek arabët. Andaj Aliu radhiyallahu anhu ju ka thonë besimtarëve, i ka thonë djalit vet, ka thonë unë i krahasoj pak gjërat. Shiko, e këshyri cila më e mirë se tjetra. Ka thonë ndonjëherë ma shumë e para pëlqej që ti marrë do musliman e t'ju jap një darkë për hir të Zotit xhelal, qoftë me një endë vogël apo me dy endë, disa. Çfarë? Ka thonë se sa të shkojmë pazare ta gjeni hizmeçare ta liroj. Megjithëse kjo vepër e madhe shumë. Ka thonë mi po ndonjëherë e shoh më të dashur këtë se këtë. Pinga e ka marrë nga se ushqimi i njeriu dhe lirimi i tij nga robria e hizmeçarllokit gati ndonjëherë vin barabarta. Ka se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
gati fukarallëki u kanë të bo kufër. Njerëzit nga fukarallëki thojnë fjallë të liga. Njerëzit kur s'kan, ju shkon menja nga e keqja. Njerëzit kur s'kan sofër, çka thot? Ku mbet Zoti i Madh subhanahu wa taala? Ku janë dashamirët? Ku janë zënginat? Ku janë ata që e shtrin dorën dhe fillon me menu keq? Dërkohë që i pasuri se ka këtë ciklet. Andaj varfëria është një lloj sprove e madhe për imanin e besimtarit. Andaj Allahu subhanahu wa taala shpesh herë i jep motiv fukarave që nuk është që nëse Allah ka bërë fukara nuk do, që mos dezertosh. Andaj ka thënë Aliu radhiyallahu anhu, mi adhan do ushqim muslimanëve, do vëllezërmive të mi thirr dark, është më e dashur për mua se sa çfarë? Se sa unë të shkoj në pazar dhe ta liroj një hizmeqar. Shkoj në pazar dhe ta liroj një hizmeqar. Andaj kjo është ajo që ne ka përmend si shembull i urtësisë dhe maturisë që ne ka pas Aliu radhiyallahu an. Pastaj ka thënë babun hilful jahiliye. Kapitull marrëveshjet dhe aleancat e jahilietit. Për tregu se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam përveç pejgamberisë ai ka qenë njëri me përvoja. Çdo ditë çka e ka jetu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është përvojë e tij të cilën ai 40 vjeçarin e parë e ka brumos, e ka gatu vetveten Allahu subhanahu wa taala me ndihmën e tina, e ka bë tërbije Muhamedi alayhi salatu wassalam, përvojë pas përvoje derisa kur është bë pejgamber. Këto ato përvoja i ka shndruar në çfarë? Në ndihmë për ta përçu mesazhin tek njerëzit. Jo rastisht Allahu subhanahu wa taala kur ja ka lavdruar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam mënyrën se si e bën davetin, çfarë i ka thënë? Çfarë i ka thënë? Wa innaka la ala khuluqin adhim. Karakterin e ki shumë të mirë o Muhammed alayhi salatu wassalam. Me këtë karakter është problem u refuzua e vërteta. Me këtë mënyrë se ti si e prezanton të vërtetën, me këtë mënyrë se ti si e përçmon të keqen dhe të ligën, është e pamundshme më refuzuar e vërteta pos një naçori. Pos një andaj Allahu xhelal ka thënë pejgamberit alayhi salatu wassalam në Kur'an për ta çetësuar ata. Ata nuk janë të përgënjeshtruar ti o Muhammed. Fa innahum la yukadhibunak. Walakin adh-dhalimin bi ayati Allahi yajhadun. Shiko Allahu xhelal ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë ti o Muhammed, ato s'po thonë se ti e ki keq, s'po thonë se ti e pa karakter, s'po thonë se ti e pa moral, s'po thonë se ti s'ki fakte që je pejgamber. Ama ata zullumqar me ajetet e Allahit kanë problem. Dhe vini rreth të ndëruar xhamat se këtu janë dy gjëra që i ngatrojnë shpesh njerëzit. Ka dallim kur dikush thirrjen tënde se pranon për shkak teje dhe karakterit tanë dhe liksijës tënde dhe jo për shkak përmbajtjes së fesë. Kjo është një. Dhe ka dallim kur dikush se pranon të vërtetën e Allahut jo për shkak karakterit tanë. Sa i sëngjente ti karakter të keq, e as mënyrën se si ja ke kallëzu, e as moralin tanë, por ai ka problem me përmbajtjen e fesë. E ka dallim. Çish i bie kjo? Çish i bie kjo? Për shembull, nëse një hajdut don me enal një hajdut tjetër pi hajdutnijës, ki hajduti i cili atë ngul ders pi këti hajdutit tjetër, çka i thot? O ti mire ki që s'ban me vedh. Po jo ti me më kalëzu mu se ti veti i hajdut. A e kuptot a ki nuk e ka problemin me mesazhi i mira. Po ti su në më kalëzu mu se ti veti i hajdut. Dhe ka dalim kur një njeri familjar apo i cili o i pastër e nuk o hajdut, e o fisnik, e o i moralshëm, e i fol një hajduti thot s'ban me vedh. Edhe ki hajduti që i thot abe mire ki po së më përshtatët unë du me vedh. A kjo ka dalim? Çka boj njerëzit? Thot mos unë këshirë ti muona jam hajdut, unë këshish ka jam të të thanë. Jo, njerëz të këshirë a i hajdut. Se nuk i merët mesazhi i madh ati që janë hajdut. Andaj çka i tha Allahu subhanahu wa taala pejgamberit alayhi salatu wassalam, wa innaka la ala khuluqin adhim. Karakterin e ki shumë të madh o Muhammed, moralin e ki shumë të madh. Kush mundet me këtë moral me thonë se i ki gabim? Kush mundet me këtë mënyrë se si ti komunikon me njerëzit me thonë se mesazhi jot nuk është i saktë? Alayhi salatu wassalam. Mirë po neve të nderuar xhamat, që shpeshher njerëzit i zojnë kom me karakteret tona. A do të islami i mirë, ama që kybe që po cilët. A be dimna që feja e Zotit ta e mirë, Kur'ani Allahut, fjala e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ama mënyra se që ki çish pe manifeston, që ki çish pe zbaton, s'ka të bëjë me të vërtetën. Andaj të nderuar xhamat, duhet të shkarkojmë njerëzit dhe t'i lirojmë. Nëse kam problem me karakteret me tona, me thonë bujrëm shko të një njeri që ka më i mirë se une, dhe shko pranoj të vërtetë atë cilë e më i mirë se une.
A nëse kam problem me përmbajtjen e fesë, ata nuk janë anafajtor. Nëse njeriu është i moralshëm dhe ka fe, dhe ka din, dhe ka moral, dhe prezanton fenë në mënyrë më të mirë, dhe njeriu nuk e pranon. Muhamedi alayhis salam ja ka dhënë Ebu Jehlit fenë, s'e ka pranuar. Çka ka faj Muhamedi alayhis salam? Ja ka dhënë Ajazat Ebu Lehebit, s'e ka pranuar. Allahu ja ka zbrit ajet tabbat yada Abi Lahab, mallkuar qoftë Ebu Lehebi. Se për inatis pe pranon. Tu e di që Muhamedi sa më njeri më i mirë, ama vini re. Ka plot për njerëzve të cilët munohen me e fshe karakterin e keq vetin, se unë jam të thirr të e vërteta, të thirr gjithë ditën. Njerëz tu ka problem me të vërtetën, kanë problem me tyje. Kur të kam problem me tyje, ti s'munësh më argumentu me të vërtetën. Ti argumentohesh me të vërtetën vetëm në atë moment ku s'kan problem me tyje. Apo, kur s'kan problem me tyje. Por shembull të ndëruar xhamat, që ta kuptojnë ala më thjesht. Nëse ti ja ki borx dikujt do pare. Apo ja ki borx do pare. Edhe do me shku mi majt ligjërat. Çka thot ai? O kit në rregull jemi çka po fol. Apo, a mund s'më mor pyetibe se ti borx m'ki mua. Bëmi një parët e mia, se nuk e di për çka i dëm volti, ai dëm vol me ta bëj halal borxhin as çka puna. Bëmi parët një herë, pastaj folëm. Për këtë arsye pejgamberi alayhis salam dul në kodrën Safa dhe Marwa në Mekke, edhe ju drejtu këtë dunjajës. A i kam borç ta dikujna? A i kam borç dikujt? Jo. A kam rrejt dikam do njëherë? A kam rrejt, kalzomni? Thonë jo. Që ta ka rrejt kur? Qfar njeri mjefni muhe? As-Sadiqul Emin, këtë bërtetën. Tha ti e njeri ma besnik, edhe ma njeri që e man amanetin, njeri cili kurs ma sinqerë se eksiston. Atër tha dëgjoni, Allah më ka dërgu pejgamber. E tash kush e pranon e pranon. Ama këto e pranun bazën, s'na ka rrejt kur, borç s'ta ki kërkujna, familje e ndërshme, Allah më ka dërgu pejgamber. Ama njani me dalë në kodër me thonë, që shumë njefni be mu ha? Wallah hajdut, mos falë më përvej Allah. Që shumë njefni be mu ju kulloj të ju rrejt. Të ndëruar xhamat, karakteri o shumë më rëndësi se si ka me pranu tjetërit të vërtetën. Andaj tha Allahu subhanahu wa ta'ala, fa bima rahmetin min Allahi linta lahum, walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lanfaddu min hawlik. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, o Muhammed, me rahmet të Allahit je boj but me njerëz, je sill mirë me njerëz, sepse sikur t'ishte e kundërta, vini re, sikur t'ishte e kundërta në sjellje, ani pse je pejgamber? Ani pse je pejgamber? Edhe thret në hak, edhe thret në Kur'an, ama sjelljen e kit prisht, moralin e kit keq. Walau kunta faddan ghalidha al-qalb, nëse je i vrazhd, edhe zemrën e kit ngurt, lanfaddu min hawlik, rreth teje ketë kanë shka përderdh. Shka përderdhja shpeshherë vjen nga morali njerëzve, jo nga e vërteta, sepse njerëzit në natyrë dojnë të vërtetën, në natyrë dojnë Zotin, në natyrë dojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ama shpeshherë ne i shka përderdhmin njerëzit. Shembull tjetër, të cilën e kanë sjellë dietarët e hadithit, kemi marrë më herët këtë meselë, po tani e ka edhe tu te përvoja. Pejgamberi alaihi salatu wasallam shembullin e shokit të mirë dhe të keq se ka sjell me shembullin e atij i cili shet parfume dhe atij farkatarit i cili punon me hekër, kovaçit. Mirë, të ndëruar xhamat, çe ka përshkruajtur pejgamberi alayhis salam? Ka thënë se e ki dos një shok të mirë. Ajo është si ai që shet parfum. Kur gjao mos të bëv dobi talin pak dorën. Mos bëv kur gjao dobi hiç as dorën mos me tali kur të ish duçan aty era mirëven. Kur të vën pak era mirë. Çka minimumit. Nëse shkon te farkatari, te ai kovaçi që i punon me hekër, edhe zarmi shkon lart e përpjet. Kur gjao ai hiç pa dash me të bë dëm. Shkojnë do pjesë zjarmit edhe të kapin t'i gjekin pak teshat. Apo, andaj, vini re, nëse një njerit i ven era keqe, njerëzit nuk e ngojnë që ka thot, se sa afrohen për shka ka erës keqe. A i ka mundësi, thot, ka thonë Allah, i ka thonë pejgamberi s.a.s. me vërteta kështu, e namazi kështu, e zeqati kështu, agjerimi kështu, këto janë harame. Ama njerëz thonë, s'pedim që ka po thot, se sun pa afromi për erës keqe. A këni po kur vendikun era keqe, ti i manë hundë dhe talë, se era e keqe. Me thonë me një vend që ati janë shumë do të mira, do mësime, ama era e keqe. Njëri thotë leve që mësime, era e keqe. E pastaj, kur dikujt i ven era mirë, edhe kotë me folë t'i thu, bada era mirë i vi kamera. Andaj mës të bojmë erën keqe tonën, se bep që dikush më largu pi fejes. Edhe pse na si musliman nuk duhet me e pas as njëherë problem erën për mu largu pi të vërtetës.
Ama a është problem të disa njerëz? Është problem. Se për shembull nëse e kthejmë shembullin nga ana tjetër të ndëruar xhamat. Nëse i thënë dikujt, "Ça ti pak vën era, ama ti kanë lënë 1000 euro." E morën një mask të mirë dhe hina i morna parët, apo? Andaj nëse e vërtetë dikun që vjen era keqena, duhet me hi me mor. Ama neve s'duhet me na ardh era. Se dikush thot, unë për shkak të erës nuk jam afruar. Andaj çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, besimtari pini grope, pini vrime nuk shpohet diher. Nuk mundet ti diher me u shpu pi një të zvrim. Për këtë arsye thot Imam Buhariu babun hilful jahiliye, kapitull aleancat e jahiliyetit. Pse aleancat e jahiliyetit? Nga se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam 40 vite ka jetu pa pejgamberi. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Se këtë as ka është libri, as ka është imani. Walakin ja'alnahu nura. Ne ta kemi dhënë nur, dritë për janës Allahu subhanahu wa taala. Pastaj ka transmetuar hadithin nga Jubair ibn Mut'im, nga Abdurrahman ibn Aufi radhiyallahu an, se e ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë hadith, shahidtu ma'a umumati hilf al-mutayyibin fama uhibbu an ankuthahu wa ana li humra an-na'am. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, kam qenë i pranishëm, kam prezantuar me agjallarët e mi aleancën e mutayyibinve. Çka është aleanca e mutayyibinve? Aleanca e mutayyibinve është aleanca e parfumit, aromës mirë. Çka ka ndodhur? Janë mbledh arabët dhe kanë bërë një aleancë. Mos mi bë zullum kur kujna në Mekke. Dhe kushdo që i bëhet zullum dikujna prej dikujt, ne do të jemi dora e zgjatur për viktimën kundër zullumçarit. Thot pejgamberi sallallahu me agjallarët e mi ka marrë pjesë. Transmetimet janë se pejgamberi sallallahu ka pas 20 e vite për pjet. Ka qenë i ri, ka marrë pjesë me agjallarët e vet. Thot pejgamberi alayhi sallallahu wasallam, me mi dhan devët e kuqe. Devët e kuqe o pasuria më e shtrenjtë e arabët. Me mi dhan devët e kuqe, nuk kam qef me e prish qatë besë. Kur e ka dhanë këtë besë në gjahiljet, ende pa ardhur Islami, ende pa ju shpall pejgamberia, për çfarë arsye? Për tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se e mira mbetet e mirë edhe nëse e ka burimin, e ka burimin në gjahiljet. Ajo e mira ka. Ajo e mira ka. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka prezantuar në këtë, do ta shpjegojmë pastaj në detale. Elusim Zotin e Madh subhanahu wa taala, që Allahu xhelel xhelalu të na bën njerëz me përvoja, me urtësi. Elusim Allahu subhanahu wa taala në këtë ditë xumaje, ditë të madhe, për vëllezërit tonë në Gaza, Allahu t'i ndihmon. Allahun elusim xhelel xhelalu, që Allahu subhanahu wa taala t'u shkruan atyre besimtarve një ardhmëri të mirë, t'u shkruan një paqe të mirë. Nëse dikush ju bën kurthat nërmes veti, inshallah Zoti xhelel xhelalu t'u jap në oborrat e tyre. Elusim Allahun subhanahu wa taala që Zoti jon xhelel xhelalu të gjithë ata të vdekurit që u kanë vdek e kanë shkuar në këtë luftë, Allahu t'i pranon shahidat tek ai. E ata që kanë mbet, elusim Allahun, Allahu t'i forcon. Allahu t'i ban musliman të fortë që t'jenë shembulli më i mirë për këtë muslimanat, se me durim dhe me qëndres dhe me këtë rezistencë të fuqishme besimtari e fiton ose ahiretin ose donjën. Kjo shembulli më i mirë të cilën do ta shpjegojnë edhe në të ardhmen me lenin Allahu subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.